Jemi gati, mund të fillojmë? Atëherë, dje pas dite, kemi zhvilluar mbledhjen e Komisionit Zgjedhor të Partisë Demokratike, i krijuar për zgjedhjet për kandidat për kryetar të degës të PD-s të Partisë Demokratike të Shqipërisë, që do zhvillohen datë 13 qershor. Janë marrë disa vendime të rëndësishme, ashtu si që nuk mundëm të kryejmë dhe një nga detyrat që duhet këshin kryer që datën 3 qershor, për arsye të pengesës që vjen nga 3 nga kandidatët në garë, të cilën do t'u shpjegoj pak më vonë. Spari kemi miratuar vendvotimet për 76 komisionet që do të ngrihen në 71 degë të Partisë Demokratike, si që dini në 5 nga degë të PD-s do ketë nga 2 komisione, për efekt të numrit lartë të antarëve.